السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده فالمرين والأبدرين تشوفتنا الله وجلشانه تصير الزوت من يبتم Paqja dhe bekimet qofshin për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është profeti i fundit dhe mbas të cilit nuk vjen më profet tjerë. Në emrin tim, në emrin e organizatës që përfaqësohet, do t'ju uroj mirëseardhjen vëllezërve dhe veçanti këtyre vëllezërve që kam prezantuar, që tregon dëshirën, sinqeritetin dhe dashamirësinë për të përgjigjur ftesave të tilla. Po ashtu i uroj mirëseardhjen hoxhës së nderuar nga Shkupi, vëllai ton Bekir Halimi, gjithashtu edhe gazetarit të Albanian Screen, vëllai ton Fitim Zekti, i cili pranoi gjithashtu ftesën për të marrë pjesë në këtë simpozium. Pa u zgjatur, pasi tema që do të trajtojmë është e rëndësishme, është delikate dhe është e gjatë. Unë e munduar ta shkurtoj atë, edhe pse vllai moderator Aldo më tha që mundohu tha ta bësh rreth 4 faqe, mirë po unë për fat të keq me fjalë e bëra 8 faqe. Kështu që llogaritë një mesatare ndoshta për gjysmëore, thash do të mundohem ta trajtoj. Është pak e lodhshme me thënë, do mundohemi që të ndoshta edhe ta shkurtojmë disi, por nga që tema është e rëndësishme dhe është e pamundur të përmbledhet me fjalë me pak faqe sa të kam të mbledhur. Gjithsesi, për mos u zgjatur më tej, për mos të lodhur, po e fillojmë. Atë që është koncepti i mesmes në Islam. Duhet të ditur pikë së pari dhe mbi të gjitha se feja islame, normat e parimet e saj duhet të shihen si rruga e vetme që të shpihet tek Allahu xhashanu. Si e vërteta e vetme e plot që ne duhet të ndjekim. Pa marrë parasysh nëse Islami me parimet e tij dhe me normat e tij i ngjan kësaj apo asaj. Është ndërmjet kësaj apo asaj. Është kundra kësaj apo asaj. Pra është vetë referencial. Pra pa u nisur nga aspekti se kujt i ngjan Islami dhe me kë shëmbëllen ai dhe ndërmjet kujt është ai parimet dhe normat e tij, gjithsesi Islami është vetë referencial, kjo duhet të jetë baza e vështrimit të gjërave. Me fjalë baza se si shikohet feja islame. Edhe praktikat e tij njëkohësisht. Para se të shtjellojmë, se Islami është një fe mesme në mes doktrinave dhe botëkuptimeve dhe feve të ndryshme, dhe se bashkësia e muslimanëve apo xhamati i muslimanëve është një komunitet njerëzish që reflekton në jetën e tyre këtë praktikë vlerash të mesme, duhet të themi dhe madje të theksojmë se këtë cilësim, pra i mesëm, Islami dhe muslimanët e marrin nga vetë Allahu apo nga vetë Zoti xhaleshanuhu. Ashtu siç në fakt marrin dhe cilësime të tjera, Islami merr cilësime të tjera, për shembull dinë lusën, feja e lehtë apo feja universale. Të gjitha këto cilësime kanë ardhur nga vetë Zoti apo nga vetë shpallja Allahu xhaleshanuhu. Atëherë Allahu xhaleshanuhu na thot në surën Bekare, në ajetin 123 të Kuranit të surës Bekare, kur thot: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida." Allahu thot në këtë ajet, mbasi disa ajete përpara ka folur për çështjen e kibles, me fjalë ju e dini që në fillim muslimanët falshin në drejtim të Jeruzalemit apo të Kutsit. Më pas erdhi shpallja e cila anulloi këtë, abrogoi këtë norm dhe i drejtoi muslimanët në drejtim të kibles para drejtim të Qabës dhe të Mekës. Dhe më pas kësaj Allahu xhaleshanuhu thot dhe kushtu ju kemi bërë juve një umet apo një bashkësi, një xhamat të mesëm. Li të kunu shuhada ala nasi u yakunu rasulu alaikum shahida. Që ju të jeni dëshmitar ndaj njerëzve dhe i dërguari Profeti sallallahu alaihi wasallam të jetë dëshmitar ndaj jush. Është interesant fakti se një nga pak për parantez, edhe vetë Islami shtrirën gjeografike, mënyrë vendin ku ai lindi dhe ku është përhapur, është pendon në një pozicion gjeografik të mesit të botës, ose si shënyrë pjesa edhe mes dhe u, dhe po të shikoni përhapjen nga linjën e perëndim, është një pozicion gjeografik tepër i mesëm që çka përkon edhe me kulturën e tij, çka përkon edhe me filozofinë e tij, çka përkon edhe me pikpamjet dhe me besimin e tij. Fjala që ne përkthyem këtu wasat në gjuhën arabe ka disa kuptime. Në rast se shpjegojmë fjalat në gjuhën arabe, do vëmë rreth se fjala wasat në gjuhën arabe ka disa kuptime. Kuptimi parësor i saj është diçka e mesme ose diçka gjysmë, që është ndërmjet. Ndërkohë që si kuptim ajo vjen edhe me kuptimin e drejt apo i drejt. Dhe në fakt kjo është një nga arsyet pse në disa përkthime të Kuranit, për shembull tek Sherif Ahmedi edhe tek Hasan Nahi, fjala këtu wasat
përkthehet si drejt. Kështu ju kemi bërë juve një ymet apo një popull të drejt. Sepse ky është një kuptim i gjuhës arabe, por kështu ka ardhur edhe interpretimi i këtij ajeti të Kuranit, qoftë në një hadith profetit sallallahu alajhi wasallam, po ashtu edhe në interpretimet e dietarëve të tefsirit të sahabeve. Pra, në këtë rast themi që ju jeni një ymet i drejt, që ne ju bëm dëshmitar juve për popujt e tjerë, dhe profeti alajhi wasallam do të ishte dëshmitar për ju. Dhe vetë konteksti i ajetit e tregon që kuptimi i drejt është pikërisht kuptimi ose një nga kuptimet kryesore të ajetit, sepse ti nuk mund të jesh dëshmitar ndaj të tjerëve në rast se ti nuk je i paanshëm dhe në rast se ti nuk qëndron në mes dhe nuk je i drejt. Këto janë kuptim tjetër të fjalës al-wasat apo i mesëm në gjuhën arabe vin edhe me kuptimin khair ose më i mirë ose ajwad ose më cilësore ose më i fisët. Siç kemi rastin për shembull po Allahu xhëshanu na thotë në Kur'an në surën Ali Imran, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Ju jeni ummeti më i mirë apo bashkësia më e mirë ose populli më i mirë i cilët jeni nxjerr për njerëz ose keni dalë për njerëzit. Me fjalë jeni ummeti më i mirë. Në këtë rast me fjala më i mirë përkon në kuptimin e fjalës wasat ose në kuptimin e fjalës i mesëm. Po kështu, komentuesit e hershëm të Kuranit, qofshin këta prej tabiinëve apo edhe dietarëve që erdhën më pas, për shembull Ibn Xherir at-Tabariu, që konsiderohet edhe si shehu i tefsirit, pasi tefsiri më i madh edhe një nga tefsiret më referenciale ku bazohen muslimanë për thënjet e sahabeve dhe të tabiinëve, është tefsiri at-Tabariu. Ai e shikon Islamin si fe e mesme nëse krahasohet me qëndrimin që mbajnë të krishterët dhe që futën ndaj Isait alayhiselam. Njëra palë ngrihet të thotë në pozitën e Zotit ose birit të tij, ndërsa pala tjetër e mohon tërësisht atë, duke e konsideruar si mashtrues, ndërkohë që muslimanët e nderojnë Isait alayhiselam si profet të Zotit, ashtu siç është edhe Isait alayhiselam në realitet. Nga këtu mund të themi se Islami nuk është fe e mesme si produkt i mëvonshëm, që pozicionohet ndërmjet qëndrimeve skajore, dhe as si e mesme e përpjeshme në mënyrë të barazlarguar nga skajet, por ai është origjina, është norma dhe vërteta, dhe ekstremet janë ato që janë larguar prej tij. Por duke i parë dhe i referuar skajve, Islami rrezeton të jetë ndërmjetëm ose ndryshe i mesëm. Edhe pse padyshim që ky qëndrim ndërmjetëm rrezulton nga drejtësia dhe palëgjeshmëria e tij apo stabiliteti i tij fillestar. Për ta shpjeguar pak më thjesht, do të themi që edhe pse themi që Islami është i mesëm apo i ndërmjetëm, nuk do të thotë që ai është barazlarguar nga skajet, pra që është e mesme e përpjesme në mënyrë simetrike ku skajet mund të përputhen, por është i ndërmjetëm ndërmjet këtyre. Kjo është qëllimi i fjalës së mesme në Islam. Nga kjo kuptojmë diçka tepër të rëndësishme, që mesatari në Islam nuk përcaktohet nga opinionet njerëzore, por nga vetë shpallja e Allahut xhaleshanuhu, pra nga vetë Zoti. Pra në fundit janë pikërisht norma dhe parimet e fesë islame, të cilat duke qenë të drejta dhe të vërteta, rezultojnë edhe si parimin dhe norma të mesme. Dhe kjo gjë jepet edhe në ajetin e cituar. Ku Allahu xhëshanu në thotë se ju jeni dëshmitar për njerëzit e tjerë, ndërsa dëshmitarit për ju dhe për qëndrimet dhe praktikat tuaja, se sa janë ato të drejta, sa janë ato të vërteta dhe sa janë ato të mesme, është profeti alayhiselam. Ai është modeli ju, dhe ai është modeli së mesmes, sepse profeti alayhiselam ishte i frymzuar dhe udhëheqër nga vetë Allahu xhaleshanu. Pra këtu është rëndësishme të rithemi se qëndrimet dhe praktikat e Islamit nuk kanë si burim të tyre qëndrimet dhe praktikat skajore të një kohe, të një vendi apo njerëz të caktuar, por vetë shpallin. Kështu që do të ishte gabim që disa qëndrime dhe praktika islame të quheshin si jo të mesme në kohë dhe vende dhe nga njerëz të ndryshëm, sepse këto praktika nuk e përgjigjen për shembull mesatarës të një kohe apo një personi të caktuar, apo shive të dikujt apo vendit të dikujt. Për shembull mund të marrim shembullin e çështjen e shamis apo të mbulesës islame hijabit këtu në vendin tonë. Për shkak të pasojave që la regjimi komunist, i cili me fjalë e pengoi praktikimin e fes, dhe hijabi apo mbulesa e mbulesa islame për femrën apo për gruan muslimane u ndalua. Çfarë ndodh sot? Sot shikojmë që ka në rast se do të quajmë me gjuhën e popullit, me gjuhën e popullit, këtu do shohim dy ekstreme. Ekstremet fojza. Njëri ekstrem i cili zhvishet në mënyrë të skajshme,
duke nxjerr pjesën më të madhe të trupit dhe një ekstrem tjetër, në rast se mund ta quajmë kështu sepse kështu e quajnë populli ynë, ë një gra që mbulohen sipas normave islame. Atëherë njerëzit thonë që ne nuk jemi as të till dhe as të till, por jemi të mesëm. Pra mbulohemi në mënyrë të rregullt me fjalë pa mbuluar kokën me shami, po edhe pa u zhveshur shumë. Dhe këta ata e quajnë të mesme. Mirë, por kjo në konceptin islam ose këndvështrimin islam nuk quhet e mesme. Dhe nuk është kjo e mesme për pjesë në një kohë të caktuar apo një koncept të caktuar si mos njerëzve. Por e mesme është mbulimi. Pra në këtë rast nuk ka një të mesme të përpjesme. Pra nuk ka asnjëherë referenca për të mesmen, është vetë feja, pra është autoreferenciale dhe nuk është e mesmja koha, vendi dhe apo opinionet e njerëzve. Të qenit të drejtë dhe i mesëm është rruga e vetë profetit sallallahu alajhi wasallam. Është rruga e profetit dhe madje e gjithë profetëve dhe pasuesve të tyre. Pas ardhjes së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kjo mesatare dhe drejtësi përfaqësohet nga Islami. Mbasi ndroi profeti i jetë sallallahu alajhi wasallam, kjo mesataria apo kjo drejtësi përfaqësohet nga besimtarët e parë apo nga tradita e profetit alajhi wasallam, apo ndryshe si shnifet me termin ehli sunna wal jamaa apo iftar dhe ndjekësit e sunetit traditës profetit alajhi wasallam dhe xhamatit të muslimanëve. Dhe faktikisht ata përbëjnë edhe shumicën dërmuese të muslimanëve. Mbi 80% të ummetit musliman apo të bashkisë islame në botë i përkasin ehli sunna wal jamaa. Kështu që në çështjet e besimit, e doktrinës muslimanët janë të mesëm. Ndërmjet besimeve dhe filozofive që për shembull e abstrahojnë Zotin në koncepte pothuajse mohuese, apo siç është Zoti i filozofëve, apo edhe besimet gabuar siç është për shembull panteizmi dhe panenteizmi, ku Zoti është çdo gjë dhe çdo gjë është Zoti. Që kjo lloj besimi përket disa feve apo edhe disa filozofive që kanë ardhur nga lindja. Por qëndron ndërmjet këtij lloj besimi dhe këtij koncepti që ka për Zotin dhe ndërmjet koncepteve dhe besimeve të cilët e bëjnë Zotin njeriu dhe njeriu un Zot. Pra besojnë tek idhujtari, ku Zoti inkarnohet apo mishërohet në trupin e njerëzve apo ku njerëzit ngrihen në nivelin e hyjnive të Zotave. Po ashtu në çështjet e doktrinës me fjalë janë të shumta konceptet dhe besimet të parimit islam të cilat janë të mesme. Për shkak të çështjes së caktimit të Zotit ose determinacionit, Islami qëndron ndërmjet fatalizmit, ndërmjet atyre të cilët besojnë se njeriu është i dhunuar në këtë botë, se njeriu nuk bën asgjë, është si puna e asaj gjethes në degën e pemës që e lun era dhe ai nuk bën asnjë lloj vepre, dhe ndërmjet atyre të cilët besojnë se Allahu xhashanu nuk ka caktuar asgjë dhe nuk mundet të mbizotëroj mbi veprat e njeriu dhe nuk mundet që ai të qëndrojë mbi to. Pra besojnë ke ajo që quhet me fjalë free will ose që quhet vullneti i lirë, por në konceptin që me fjalë Zoti nuk e kam kontroll botën. Në çështjet e adhurimit, gjithashtu Islami është një fe e mesme, pra në adhurimin ndaj Allahut xhaleshanuhu. Kemi ajete mjaft mjaft domethënës në surën Isra në ajetin 110 ku Allahu xhaleshanuhu thotë në Kur'an: "Wala tahshur bi salatika wala tukhaffit biha wabtaghi baina dhalika sabila." Thot gjatë namazit thot mos e lexo Kur'anin me zë të lartët. Pas me zë të për të ulët thot, por kërko një rrugë të mesme ndërmjet kësaj. Kjo jetë edhe pse fletë për mënyrën se si këndohet dhe lexohet Kurani gjatë namazit, kjo është ajet që ka një domethënie shumë të madhe që tregon pikërisht atë mënyrën mesatare se si njeriu duhet të adhurojë Zotin në këtë fe. Siç e dim, pas dëshmisë që e fut njeriu në Islam, pra shahadetit la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kemi katër shtylle të tjera të Islamit që në fakt këto katra të tjera janë adhurimi ndaj Allahut xhaleshanuhu. Kemi namazin, zekatin, agjërimin dhe haxhin. Dhe nëse i shikojmë në këndvështrimin e obligimit dhe detyrimit, ato janë padyshim një bardhë dhe një përgjegjësi për njeriu. Pasi këto janë një ngarkim dhe janë peshë për njeriu. Mirë, por nëse shikojmë praktikën e tyre, do të shohim se ka lehtësime. Për shembull, namazin ti je detyruar ta falësh në çdo kohë dhe në çdo vend. Dhe ashtu si të kesh mundësi, pa ka një lloj lehtësimi për këtë çështje. Pra bashkon ndërmjet përgjegjësisë barrës dhe lehtësimit. Po ashtu edhe agjërimi, nuk është detyruar për njerëzit që janë smur apo të pamundur, apo ata që janë udhëtar. Po kështu edhe zekati, jepet një herë në vit dhe është një masë caktuar e vogël dhe po ashtu jepet masi arrijet një sasi e pasurisë të caktuar. Gjithashtu dhe haxhi bëhet vetëm një herë në jetë dhe nuk është detyruar që të bëhet gjatë gjithë jetës. Pra ka anën obligative, anën barrës, anën peshës, anën e rëndësës dhe në anën tjetër ka anën e lehtësimit. Pra e mesmja pasqyrohet pra edhe në çështjet e adhurimit. Po ashtu profeti sallallahu alajhi wasallam në një hadith që përcjell Ebu Hurajra radhiyallahu anhu thotë: "Inna dinen yusr
ولن يشاد دين احد الا غلبه فسددوا وقربوا وابشروا. Tot profetia alayhi salam në këtë hadith thot, feja është e lehtë. Ndaj thot, askush nuk e vështirëson fen, pra askush nuk e bën fen të vështirë dhe të rënd, e vetëm se feja do ta mund atë. Pra nuk do të mundet të mbajë dot fen atë. Prandaj thot profeti alayhi salam, fasaddidu wa qarribu wa abshiru. Prandaj mundohuni të jeni sa më afër të saktës, mundohuni të jeni sa më afër adhurimit, t'i afroheni, pra të jeni të mesëm, siç e kanë komentuar dietarët këtu, qëllimi këtu është sadidu wa qarribu, pra të jeni të mesëm. Të jeni të mesëm, u abshiru, dhe jeni optimist apo përgëzoni dhe mos jeni e kundërta e optimizmit. Një pikë tjetër në cilën tregohet mesatarja apo e mesme në Islam është marrëdhënia që ka Islami me botën. Ndërmjet asketizmit të përuar, ndërmjet murgërisë nga njëra anë dhe në anën tjetër dhënies pas kënaqësive të kësaj bote. Është vërtet që Islami i jep përparësi ahiretit, pra botës tjetër, por ai nuk është një fe që urdhëron braktisjen e kësaj bote. Ndaj edhe në Kur'an, Allahu Gjithëshanuhu thotë në Kur'an, në surën El-Kasas, në ajetin 76-77, ose pjesë e ajetin 76-77, thotë mosu nga zullem e pasurin tënde, sepse Allahu nuk i do ata që nga zullem. Pra mosu kënaq me pasurin që ta ka dhënë Allahu Gjithëshanuhu, sepse ai nuk i do ata që kënaqen me këtë çështje. Kjo ajet ka ardhur në kontekstin e Karunit, kur thotë, opte gifama ataka Allahu dar al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dhe thot, por përpiqu në atë që ka dhënë Allahu të fitosh jetën e botës së ardhme, duke mos harruar pjesën tënde në këtë botë. Pra përpiqu që ti me atë që të ka dhënë Allahu xhëshanu të kërkosh jetën e ahiretit, por mos harro atë kismetin tënd dhe atë pjesën tënde që të takon në këtë botë. Dhe bëju mirë të tjerë, thot Allahu xhëshanu, ashtu siç ka bërë mirë ty Allahu. Dhe mos kërkon nga tresa në tokë apo mos bësh shkatrime në tokë, thotë sepse Allahu nuk i do nga tresar, nuk i do shkatimtar. Ai tregon qartë, nëse shikohet me vëmendje, se mos ndjeje mesatarës, qoftë në anën e ahiretit, qoftë në anën e dynjas, është ajo e cila sjell shkatrime në tokë apo sjell edhe nga tresa në këtë botë. Po ashtu Allahu xhëshanu thotë në një jetë tjetër, dhe ata të cilët kur shpenzojnë, nuk janë as do shkuar as do shtrënguar, por i përmbajnë të mesmes. Në surën Furkan ajetin 67. Po ashtu në jetë tjetër Allahu xhëshanu thotë, mos e shtrëngo dorën, as mos e bëj do shkuar, e të mbetesh i qortuar dhe i mirë. Pra ndërmjet të mesmes. Po ashtu Allahu xhëshanu thotë në Kur'an, hani dhe pini mos e teproni, se Allahu nuk i do ata që teprojnë. O kulu wa shrebu wa la tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Hani dhe pini dhe mos e teproni, sepse Allahu xhëshanu nuk e do ata që nuk i do ata që teprojnë. Së katërti, në marrëdhënie me njerëzit muslimanë urdhëron të jenë të drejtë. Qoftë kjo edhe me jo musliman, pra dhe me ata të cilët nuk ndjekin fen tonë. Ky është parimi i bazë. Allahu xhënë thotë Kur'an, "Wala yajrimannakum shananu qawmin alla ta'dilu, a'dilu wa aqrab li taqwa." Mos u shty juve urrëtia që keni ndaj një populli, armiqësia që keni ju ndaj një populli, që mos jeni të padrejtë ndaj tyre. Por jini të drejtë, pra mbani drejtësinë me ta, sepse Allahu xhënë hu aqrab li taqwa, sepse kjo është më afër devotshmërisë, apo kjo është më devotshme për njerëzit. Edhe pse muslimanët natyrisht u duan të mirën të gjithë njerëzve, u duan të mirën ashtu siç e përmendëm në ajetin pak më parë, që janë ummeti më i mirë i ardhur në këtë botë pikërisht për të urdhëruar njerëzit në të mirë e për të ndaluar nga ata e keqja dhe për të besuar tek Allahu. Gjithsesi, ata janë urdhëruar të sillen mirë me të gjithë njerëzit. Por në një kohë janë urdhëruar që të mbajnë qëndrim edhe ndaj atyre që hyn hak atyre për shkak të fesë. Siç kemi një jetë të Allahut kur thotë në Kur'an, "Ula tujadilu ahlul kitabi illa billati hi hasan illa alladhina zalamu minhum." Mos debatohet, mos polemizohet me ishtarët e librit vetëm se me atë që është më e mirë, pa mënyrë më të mirë për të bindur ata apo si për t'i afruar në fen Allahut. Illa alladhina zalamu minhum. Përveç atyre që janë pa drejt, përveç atyre që janë zullumqtar ose përveç atyre që të hyjnë në hak. Thuhet në fjalë që në Ungjillin e Isait alayhis salam, Isa alayhis salam ka urdhëruar që në rast se i bie të bie tjetri me shkollë, ti duhet të kthesh faqen tjetër, edhe pse kjo më ka shë diçka e diskutueshme se sa autentike është, por në Islam nuk është kjo. Pra, në javë se të biesh dikur tjetër në shkollë, ti normalisht ti ke të drejtën edhe të vetmbrohesh. Pra, jo gjithmonë në Islam ti mund të jesh ai i cili do të pranosh dhulmin edhe padrejtsinë. Por ty të është lejuar të ku të përgjigjesh, po gjithmonë me masën, pra ajsa ti e dëmtuar pa e te kaluar të sakon.
Po ashtu pikë së pesti, një nga anët mesatare ose këndvështrimet mesatare është edhe tek ligjet e Islamit. Pra ligjet vetë ligjet e Islamit apo ligjet e Shariatit janë të mesme. Edhe pse sot ne faktikisht jetojmë në një kohë apo në një epokë ku dominon propaganda liberale dhe ku njerëzit janë të prirur drejt lirive të tepruara dhe ligjet e Islamit keq tregohen si tepër të ashpra dhe tepër negative për shoqërinë e sotme liberale. Shatibiu, Imam Shatibiu, Allahu mëshiroft, në librin e tij Muafakat, duke përshkruar mesatarin e Shariatit thotë: Nëse shet tërësinë e Shariatit dhe mediton në të, do të shohësh se ai është i mesëm. Nëse shet se ai anon në njërin skaj, pra normat e tij ose disa dispozita të tij anojnë në njërin skaj, kjo ndodh për shkak se ka përballë një realitet aktual, pa që ndodhet, ose të pritshëm, që qëndron në skajin tjetër. Skaji shtrënguesi i Shariatit, që në përgjithësi është fiksues, trembës dhe largues, vjen për të përgjigjur atyre njerëzve tek të cilët dominon papërgjithshmëria ndaj fesë. Skaji lehtësues, që në përgjithësi vjen si shpresdhënës, inkurajues dhe lehtësues, vjen në të raste kur kemi të dominim të ashpërsisë dhe vështirësisë, pra kur situata është e vështirë dhe tepër e sikletshme. Në rastet kur nuk është as kjo as ajo, e mesmja dhe mesatare është ajo që dominon dhe duket qartë. Pa, normat e Shariatit në përgjithësi përshkohen nga ajo e mesme. Ndërsa skajet janë vënë apo normat skajore, qoftë lehtësimit apo qoftë shtrënguese janë vënë për arsye të caktuara. Thot ajo është, thot Imam Shatibiu, thot ajo është baza e Shariatit, pra e mesmja. Por mund të njihen ajo është baza e mesmja dhe mesatare që dominon dhe duket qartë. Ajo është tek e cila referohemi dhe ajo tek e cila gjem strehim dhe gjem vend. Dhe e mesmja, thot Imam Shatibiu, thot njihet me anë Shariatit. Pasi që përsëritet më parë, e mesme përcaktohet dhe njihet nëpërmjet fesë. Por mund të njihet edhe nga zakonet dhe nga çfarë dëshmojnë shumica e njerëzve të mençur, si për shembull çështjen e shpërdorimit financiar, apo të shtrëngimit, me fjalë kooperacisë, me fjalë që kjo kuptohet edhe nga tradita dhe si edhe nga logjika e njerëzve në një vend caktuar për një kohë caktuar. Pra, e mesme në Islam nuk konceptohet vetëm si qëndrim ndërmjet dy ekstreme. Për shembull, ndërmjet praktikave tepër të ashpra dhe ekstreme në adhurim dhe shturjes dhe neglizhencës dhe liberalizmit tepruar në anën tjetër. Cilësi kjo me të cilën karakterizohet edhe epoka jonë në fakt. E mesme në Islam shpesh është edhe praktika me masë të caktuar të gjyrave të ndryshme, që nuk është të thënë që ato të jenë detyrimisht të kundërta. Dhe këtë që e sqaron mjaft mirë hadithi mjaft i mirë njohur i profetit sallallahu alajhi wasallam, kur tre njerëz, të cilët donin shikonin adhurimin e pejgamberit alajhi wasallam, erën tek profeti alajhi wasallam dhe pasi pyetën për adhurimin dhe ibadetin që bënte profeti alajhi wasallam, dëgjuan se ai nuk bënte atë që prisnin ta, pra bënte pak. Dhe justifikuan këtë qëndrim profeti alajhi wasallam se ai tha Allahu xhanu ka fal gabimet atij çka bërtë çu të bëj. Ndaj një prej tyre tha që un do të falem gjatë gjithkohës. Gjithkohon do të bëj vetëm namaz. Dikush tjetër tha që un do të agjëroj gjatë gjithkohës, dhe dikush tjetër tha që un nuk kam për të martuar asnjëherë, pra do të ngelem kështu si mur. Dhe kur profeti sallallahu alajhi wasallam e dëgjoi këtë, tha, si bëhet hallën disa njerëz sot që thonë të tilla gjëra. Dhe për të përgjigjur dhe për treguar mesatarën apo të ndryshmen këtyre, tregoi të dy këto anë të fesë. Çfarë tha? Tha, un fal namaz edhe fle natën. Pa përveç se falë namazin edhe fle gjumë. Pra nuk i bëj vetëm një, po i bëj të dyja. Pra edhe kjo është mesatare. Pra i kushton një pjesë të natës apo një pjesë të adhurimit të Allahut, gjithashtu edhe gjithë atë siç thoshte personi një nga ato tre persona. Po ashtu tha, agjiroj edhe ushqe. Pra bëhet fjalë për agjërimet nafile apo fakultative, pra. Edhe agjiroj, po edhe ha. Pra nuk agjiroj gjatë gjithkohon. Po ashtu tha dhe në fund fare edhe martohen. Pra nuk ri si murg apo si asket i cili nuk martohet. Dhe në fund e mbyllim me një thënie mjaft të bukur i cila tregon në fakt menhexhin apo rrugën e mesme, tha thamen ragiba an sunneti felejse minni, ai i cili nuk e pëlqen sunetin, ai i cili nuk do ta marr por rrëfyes sunetin tim apo rrugën time, ai nuk më përket mua. Pra me fjalë të tjera në lidhje me kontekstin apo temën që po flasim, ai i cili nuk ndjek rrugën e mesme, të cilën unë solla, ai nuk është premet. Ai nuk është premet. Dhe në fakt, ekstremet që kanë lindur në Islam, qoftë në skajin një skaj, qoftë në skajin tjetër, janë ndikime të huaja për Islam. Nuk janë vetë Islam, por janë ndikime të huaja që kanë ardhur nga fet apo nga kulturat dhe nga filozofitë e tjera. Në fakt, këtë formë të mesme Allahu xhanahu ka përmendur edhe në surën e parë të Kuranit kur thotë: "Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Pra, uzon rrugën e drejtë të Allahu xhanahu. Kush rruga e drejtë? Rruga atyre të cilët ti u ke dhëruar mirësi.
Pra pe e kanë merve sahabëve, njerëzve të mirë në përgjithësi. Dhe jo në rrugën atyre, të cilët i zemruar ndaj tyre, edhe as në rrugën atyre, të cilët kanë humbur. Dhe siç ka ardhur komentet e dietarëve apo edhe komenti i profetit sallallahu alajhi wasallam, rruga atyre që Allahu xhanu është zemruar ndaj tyre është rruga atyre njerëzve të cilët e dinë të vërtetën, pra kanë dijen, zotrojnë dijen, mirë por nuk e punojnë atë, nuk e vënë praktik atë. Ndërsa rruga atyre të humbërve është atyre njerëzve të cilët nuk dinë asgjë dhe kanë zell për të punuar, veprojnë, nuk veprojnë pa dije. Pra bashkon ndërmjet dijes edhe punës. Siç thanë që e mesme në Islam nuk është vetë e mesme apo ndërmjet ndërmjet dy eksterneve, por edhe bashkimi i dy gjërave. Ibn Qayyim rahimahullah duke folur, duke bërë një përmbledhje mesatare të Islam, mesatarës së Islamit dhe ekstremeve që njerëzit shfaqin, thotë: një prej seleveve ka thënë, pra një prej brezave apo dietarëve brezave të parë ka thënë: feja Allahut qëndron ndërmjet ekstremistit që thellohet në të dhe moskopçarsit që nuk do t'ia di për të. Allahu xhashanu ka lëvdruar njerëz të mesëm që qëndrojnë ndërmjet dy skajeve të devijuar në disa vende në Kur'an. Dhe pastaj Ibn Qayyimi citon disa ajete që citohen më sipër dhe që kanë të bëjnë me çështjet financiare ose rrugën mesmes në çështjen financiare. Dhe më pas Ibn Qayyim vështi citon këto thotë: dhe kënaqësia Allahut qëndron ndërmjet këtyre të dyve. Ndaj dhe ky shymet është i mesëm, në mes njerëzve të tjerë. Kibla tyre është e mesme, në mes dy skaje, kibleve të skajshme, siç e përmendëm pra ndërmjet lindjes edhe perëndimit. E mesme gjithmonë i kam të mbrojtura skajet, e ndërsa skajet janë ato që më së shumti prekten nga defektet. Kjo është një shumë e madhe që po të rinë të ta shpjegojmë, të kuptojmë edhe me fjalë mirë se ku ka pas qëllimin Ibn Qayyim. Pashtu e mbyllim Ibn Qayyim duke thënë në librin e namazit, pasi ka dhe një thënie tjetër, do të citojmë edhe një thënie tjetër, është pajtuar thotë ligji i Zotit thotë, të lartësuar dhe caktimi i tij që punët më të mira të jenë ato të mesme. Pra thotë si sheria e cilën Allahu xhënë ka sjellë në shpallë, si dhe edhe caktimi apo kaderi ajo që ka ndodhur në mënyrë kozmologjike apo eksistenciale që ndodhen këtë botë, janë pajtuar që të dyja thotë që e mesme është rruga e artë apo rruga më e mirë. Ndërsa në një nga librat e tjerë Ibn Qayyim rahimullah thotë: një nga selefët ka thënë: në çdo urrë që ka dhënë Allahu, shejtani gjen dy cytje, apo dy shtigje ku ai mund ta ngacmojë atë, ose drejt pakujdesisë dhe neglizhencës, ose drejt tej kalimit dhe ekstremit. Dhe aty nuk intereson se me cilën an fiton. Pa ai shejtani ose mund ta cysë njeriu, mund ta shtyjë drejt ekstremit në fe, duke treguar atij që e ke mirë, vazhdo se ti je në rrugë të drejtë, ose mund ta çojë atë në skajin tjetër, në skajin tjetër, pra të neglizhencës ndaj fes apo shturisë së tij. Dhe thotë ky dietar për seleve thot aty nuk intereson se cilën antiton. Pra që dy janë të këqija. Edhe ekstremi i cili shtrëngon fermën më tepër se ç'duhet, po edhe ai i cili e toleron fermën më tepër se ç'duhet. Shumica e njerëzve vazhdon Ibn Qayyim dhe thot i kanë kaluar nëpër këto dy shtigje, shtegun e neglizhencës dhe shtegun e tekalimit dhe ekstremit. Të paktën ata që qëndrojnë në rrugën në të cilën ishte dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Një pjesë e njerëzve janë neglizhentë ndaj pastërtisë së detyruar. Një pjesë tek kalojnë kufirin në të. Pra, ka njerëz që kanë vezvesën pas në çështën e abdestit apo të gusit dhe lahen në 10 herë, ndërkohë që një pjesë tjetër në ekstrem, siç dihet. Një pjesë tregon neglizhencë në dhënien e detyruar të pasurisë, pra zekatit, e ndërsa një pjesë tjetër kanë mbritur deri aty thotë saqë kanë dhuruar gjithë shkatët, pra kanë nuk kanë mbajtur asgjë dhe kanë përfunduar si nevojtar dhe lypës tek të tjerët. Një pjesë nuk marrin ushqim thotë dhe pinë nevojshme ka trupi për njeriu thotë, duke dëmtuar kështu trupin edhe zemrën. Pra, njeriu s'mallë thotë Ibn Qayyim thotë ndërtohet edhe në rast se nuk ushqehet edhe zemra e tij dëmton, jo siç ka disa koncepte fetare të gabuara që njeriu nëse rri i unshëm, pra i urritur me fjalë i bën mirë zemrës së tij. Edhe kjo ka mas. Ndërsa të tjerë thotë ndërsa një pjesë tjetër thotë kanë marrë për te nevojës duke dëmtuar gjithashtu trupin dhe zemrën. Pra që të dyja. Disa njerëz thotë janë treguar të padrejtë në profetin Alayhis salam, duke profetët, pra pejgamberët e Zotit duke i vrarë ata edhe pasardhësit e tyre. E disa të tjerë thotë kanë kaluar cakun duke i adhuruar ata. Disa njerëz e kanë tepruar në qëndrimin e vetmi, aq sa janë larguar dhe adhurime me xhamat, si namazi, xhamazi dhe ai me xhamat. Lufta, mësimdhënia, e disa të tjerë thotë e kanë tepruar në shoqërizim, aq sa janë përzier me njerëzit edhe në gjunahe dhe mëkate. Disa njerëz thotë nuk thënë dot asnjë zog dhe një dele për të ngrënë mishin e tyre. E disa të tjerë nuk duan t'ia dinë të derdhin edhe gjak njerëzit pa fajshë. Disa njerëz e kanë privuar veten nga dije që u bën të bi, e disa të tjerë dijen e kanë bërë qëllim në vetvete, pa shoqëruar atë me vepra. Disa njerëz shkojnë deri atje sa ushqehen vetëm me bim dhe barishtë të tokës, e jo me atë që ushqehen njerëzit normal. E të tjerë thotë kanë kaluar cakun duke ushqyer vetëm me haram. Disa njerëz thotë Ibn Qayyim nuk e respektojnë ata që janë nuk e respektojnë dhe janë të ftohtë me hoxhallar të virtutshëm dhe të përkushtuar.
duke mos u dhënë atyre hakun, e disa të tjerë thotë e kanë kaluar cakun duke adhuruar ata bashkë me Zotin. Po kështu thotë disa njerëz nuk i marrin në konsiderat fjalët e dietarëve dhe as pak nuk kushtojnë rëndësi atyre. E të tjerë thotë kanë mbritur deri aty sa të konsiderojnë halalin haram, atë që konsideron hoxha apo dietar. Duke u dhënë përparësi fjalët e tyre para fjalës dhe traditës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Disa njerëz thonë që Allahu xhishanu flet për kaderin tash Ibn Kaimi, nuk mund të ndërhyjë në veprat e njerëzve dhe as ka caktuar atë që do të ndodhin, atë që do të ndodh. Por janë vetë njerëzit ata cilët e kryejnë atë, jashtë caktimit dhe fuqisë së Allahut. E disa të tjerë thonë se ata nuk bëjnë asgjë, por është vetëm Allahu ai që në të vërtetë i kryen të gjitha veprat, pra ato janë veprimet e tij e jo të tyre dhe se njerëzit nuk kanë asnjë fuqi dhe nuk bëjnë absolutisht asgjë. Disa njerëz thonë se Zoti i botëve nuk është as brenda krijesave të tij dhe as i ndar prej tyre, as sipër tyre, as poshtë tyre, as para tyre, as mbrapa tyre, as majtas dhe as djathtas. E disa të tjerë thonë se ai gjendet në çdo vend me qenien e tij, ashtu siç ajri gjendet kudo. Pak se ne e kemi çik marrë çështën e doktrinës së çështës akides, ne fjalë koncepti i sakt i Islamit është që Allahu xhishanu është brenda krijesat e tij dhe ka cilësitë dhe atributet e tij më të përkryera, të cilët nuk i shëmbëllejnë me asnjë dhe nuk është i përzierë natyrisht me krijesat e tij, por bota siç ka ardhur në shpjegimet dhe hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam është ndarë dhe e shkëputur për tij, edhe pse është ndarë dhe shkëputur për tij, Allahu xhishanu çdo gjë ka në kontroll dhe mbi këshire në çdo çast. Disa thonë thotë Ibn Kaimi se besimi i njeriu më të prishur dhe më të padrejtë është si besimi i Xhibrilit dhe Mikailit. E për mos të thënë edhe Ebu Bekrit dhe Umerit, e kalon ata. E disa të tjerë thotë i nxjerrin njerëzit nga Islami qoftë me një mëkat apo një gjunaft të vogël. Disa njerëz të mohojnë emrat dhe cilësitë të Allahut, e disa të tjerë shëmbullojnë dhe ngjasojnë Allahun shanu me krijesat. Disa njerëz u bën armiq me familjen e Profetit Alayhis salam, duke i vrarë dhe duke shkelur respektin ndaj tyre, e disa të tjerë pretendojnë për ta cilësi profetike, si për shembull njerëz të pagabushëm siç pretendohet faktikisht tek Shiat, apo disa dhe i kanë hynizuar ata, siç disa që besojnë që Aliu radhiyallahu anhu, prisi besimtarëve dhe kalifi i katërt ishte Zot. Siç besojnë ata, edhe pse këta shoqëri Zotit janë pak. Kështu dhe çifutë thotë, përgjinishtruan Mesin, pra Isajin alayhis salam dhe shpifën për të dhe nënën e tij, gjë për cilën Allahu xhishanu ka shpajsuar në Kur'an. Edhe sa të tjerë të krishterët i kanë kaluar cakun duke konsideruar atë si biri i Zotit apo edhe duke adhuruar atë bashkë me Allahun. Disa njerëz e negligojnë punën e zemrës thotë. Dhe as u kushtojnë atyre fare rëndësi, duke konsideruar ato tepër. Ka njerëz që kushtojnë pamjes së jashtme të Islamit. Mjafton që çon mjekër, fal namazin, shkurton pantallonat dhe ato punë të zemrës nuk kanë rëndësi. Dhe ky është Islami. Por kjo absolutisht është e gabuar. Edhe nuk është e tepër, sepse Islami bashkon ndërmjet shpirtit edhe trupit. Edhe sa të tjerë thotë janë kufizuar vetëm tek to thotë, pra vetëm me punën e shpirtit apo punën e zemrës thotë, dhe nuk e vrasin mendjen për shumë vepra të tjera që duhet të kryhen me gjymtyr. Ka njerëz, e përshyrë Zotin, nëse në Shqipëri nuk kemi fond të cilët kemi arritur sigurinë e kinin, kemi zemrën të pastër, unë kam besimin e pastër, nuk kam nevojë të falem, nuk kam nevojë të agjëroj. Edhe pse profeti Alayhis salam e kishte zemrën më të pastër se ata, ishte më i devotshëm për ata. Por se gjithë njerëzit tek Allahu xhënë me gjithë ata i falte dhe agjironte, jo thjesht për të mësuar njerëzit, po sepse e kishte detyrim nga Allahu xhënë. Kjo temë është mjaft e gjerë thotë Ibn Kaimi rahimullah, dhe nëse do të ndjekim të gjitha shembujt do të bëheshin shumë gjatë, por jemi duke mjaftuar vetëm me këtë që treguam pak më sipër. Pra mesatarja nuk është një sekt i caktuar, as në një shkollë mendimi apo shkollë juridike. Pra është rruga dhe praktika e hyjsunet ul xhema, ai është rruga e profetit dhe udhëzimit të tij. Në sunet islam në përgjithësi, në të përgjithshmën e tij është i mesëm, padyshim që e mesme ideale është pozita e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ai është peshorja e cila peshon gjërat. Mesatarja është argumenti i sakt nga Kurani dhe Suneti, nëse argumenti i dobët dhe i praktikuar, pa argumentet që vijnë nga feja, nuk është ajo mesatarja. Se shohim që njerëz kapin edhe argumente të dobta për treguar që edhe kjo është pjesë e fesë dhe nuk dalin nga feja. Nëse ky argument mund të vdente në raste apo për persona të caktuar në raste përjashtimore, kjo nuk është ajo që përshkon gjatë gjithë hapësirës fenistane. Mesatarja nuk është hedhja poshtë e ijtihadit të pranuar. E ijtihadi i pranuar është ai që merr peshë për shkak të argumenteve të tij dhe dietarëve që e mbartin atë. E mesme është kërkimi i kënaqësisë së Zotit, përputhja me objektivat e fesë dhe kapja pas argumente më të fortë dhe objektivit që mbart Kurani dhe Suneti. Mesatarja po ashtu nuk do thotë akuzosh si ekstremist apo si liberal atë që nuk bie dakord me ty. Pra mesatarja nuk është një term llastik që mund ta përdredhësh si të duash për të linçuar kundërshtarin dhe atë që nuk bie dakord me ty. Por mesatarja është i referohesh pikërisht fesë. Mesatarja është Islami i lehtë, siç e ka përshkruar edhe vetë profeti Alayhis salam. Por i lehtë nuk do të thotë mendimin më lehtësues dhe më tolerant. Por ai është i bazuar tek argumenti më i fortë. Ai qëndron larg dhe që qëndron larg haramit, sepse i tillë ishte edhe praktika profetit Alayhis salam. Kemi një hadith të Aishës mjaft domethënës ku thotë
ما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين شيئين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن حرام فإذا كان حراما كان أبعد الناس منه. Thot Aisha radiallahu anha, pejgamberi selam dhe se vije në provë për të zgjedhur ndërmjet dy gjërave, ai zgjidh atë që ishte më lehtë. Përderisa ajo nuk ishte haram. Dhe në rast se ajo ishte haram, atëherë ai ishte njeriu më i largët prej kësaj gjëje. Pra, Islami është fe e lehtë dhe jo fe dhe jo lehtësia është fe. Disa njerëz e kuptojnë ndryshe këtë, që lehtësimi është fe. E mesmja është veshja e Islamit, e mesmja nuk është veshja e Islamit me shkëlqime false para jo muslimanëve. Por është vetë krenaria e vlerave dhe vërtetave të Islamit të vënë ato në jetë. E kush do ta pëlqejë, kush do mos ta pëlqejë këtë lloj të mesme. E mesme është të qenit realist me kohën dhe vendin ku njeriu jeton, duke mos i futur njerëz në vështirësi dhe duke vendosur ata në realitete që janë marrë nga koha dhe në vende të tjera. Dhe që nuk i shën njerëzit e kohës, pra e mesme thotë thot personi që nga e ka marrë aplikuar është ti thjesht realist me kohën tënde dhe jo duke marrë realitete që i përkasin persona të tjera apo kohë të tjera duke i zbritur ato në kohën tënde, sepse ti i fut njerëzit dashur pa dashur në ciklete që të cilët nuk përkojnë me Islamin apo edhe nuk përkojnë me kohën. Dhe kjo vjen për shkak se njerëzit që njohin njerëz të tyre të kohës së tyre thotë janë të paditur dhe padia thotë ti nuk qëndron tek fakti se ai ka memorizuar apo di përmend çajet dhe hadithet e profetit alayhis salam apo normat e Islamit, por padia e ti qëndron tek mosdia e zbritjes së normave të fesë në aktualitetin që ai jeton. Pra të mos deduksioni dhe nxjerrja e normave të fesë aty siç duhet në kohën e duhur, në vendin e duhur, në personat e duhur. Që natyrisht ndryshon se mas vendit se mas kohës. E mesme është rritja një brezit njerëzish të cilët ecin në gjurmët e parëve dhe plotësojnë atë që ata kanë nisur. Pa u bërë sklevë të tyre, pa u bërë sklevë të fjalëve literale të tyre, por dhe pa konsideruar vetëm më të mëdhenj dhe më të vitur se ata. Edhe e faqin e fundit e ditë se ju lodha inshallah, po do ta mbyllim inshallah. Kam përmendur disa kriteret mesatarëse, të cilat janë disa prej kriteret se si vlerësohet një gjykim mesatar, përderisa nuk ka një tekst të qartë nga Kurani edhe nga Suneti. Gjykimi mesatar për diçka duhet të jetë brenda parimeve, bazë të fesë apo rregullave të përgjithshme të sheriatit, në mënyrë të tillë që të mos dalë jashtë nga thelbi Islamit dhe nga fryma e tij. Gjykimi mesatar 2. Nuk duhet të bjerë ndesh me normat e njohura a priori pa të thellësueshme të fesë, ndryshe dilet nga parimet e përgjithshme të Islamit. Gjykimi mesatar 3. Duhet të dalë nga një ijtihad për të cilin nuk ka tekst të saktë, pra në rast se nuk ka një tekst të qartë apo të saktë të drejtë për drejtë për një çështje të caktuar nga feja, atëherë ai gjykim duhet të jetë ijtihadi i dietarëve, i cili me fjalë gjykon në mënyrë të mesme në bazë të argumenteve, ndoshta jo të drejtë për drejtë. Por në rast se ka tekst të qartë drejtë për drejtë, atëherë nuk ka më vend për opinion apo ijtihad të dietarëve. Gjykimi e mesme nuk duhet të çojë, duhet para se parasysh që nuk duhet të çojë matë që është më dëmshme apo në një rrezik më të madh. Dhe e pesa, e mesme nuk duhet të ketë si parim të saj që të ndiqet çdo lehtësim apo çdo opinion që lehtëson për mëdhëbet apo në shkollat të ndryshme. Ka disa njerëz që thonë përderisa shkollat e mendimit islam apo mëdhëbet të ndryshme kanë këtë mendim, ne kemi si parim që ndjekim më të lehtë, gjithmonë më të lehtën, sepse kështu keq interpretojnë hadithin e Aishës që përmendëm pak më parë. Pra e thamë që e mesme është argumenti më i saktë dhe më i qartë dhe jo thjesht e mesme sipas opinionit të njerëzve. Dhe duke mbyllur, do ta mbyll edhe me diçka për një lloj të mesme që ka folur Allahu në Kur'an, e mesmja e refuzuar. Është interesant se Kur'ani na flet edhe për një të mesme tjetër, një të ndërmjetme të refuzuar. Allahu shënon kur përmend profetët alayhis salam edhe shokët e tij, në kohën e Muhamedit alayhis salam pati tre grupime njerëzish. Një grupim i cili e mohoi pejgamberin alayhis salam dhe luftoi atë, dhe një grupim i cili e besoi dhe ndoqi atë, pati dhe një grup të ndërmjetëm i cili donë të merte një qëndrim ndërmjet atyre që e mohonin dhe ndërmjet atyre që e besonin. Dhe pikërisht Allahu xhallahu thot për këtë Kur'an, mudhet dhebine, bejne dhalike, la ilaha ulaj, u la ilaha ulaj. Këta janë ata njërës, thot, që luhatën e më dyshe, thot. Asë janë me këta, asë janë me ata. Këta janë ata njërës që kërkojnë të hapin gjithmonë një rrugë të ndërmjetme, ndërmjet të vërtetës dhe të pavërtetës, mes islamit dhe kufrit, mes monoteizmit dhe idhujtarisë, në mes sunetit dhe bidatit, në mes të keqit dhe të mirës, mes miqve të Zotit dhe armiqve të tij. Këta janë ata që besojnë një pjesë të fesë dhe mohojnë pjesën tjetër. Si shoqëtohet Allahu në Kur'an për disa njerëz që i besojnë një pjesë të profetëve dhe i mohojnë pjesën tjetër. Mirpo Allahu lëshon për njerëz të ngjashëm me këta,
edhe pse ndoshta nuk mund të arrijë në shkallën e mosbesimit, por gjithsesi Allahu Xhanu e ka përmendur këtë ajet, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna yunfariqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd al-kitab bi-ba'd nu'minu bi-ba'd wa nakfuru bi-ba'd wa yuriduna yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Fot Allahu, ata të cilët thotë e mohojnë Allahun dhe dërguarin e tij, thotë, dhe dëshirojnë të ndajnë, pra të bëjnë dallim ndërmjet besimit tek Allahu dhe dërguarit të tij. Duke thënë, ne besojmë disa, pra i besojmë disa profet dhe nuk i besojmë disa të tjerë. Duke dashur që të zgjedhin kështu një rrugë të ndërmjetme. Siç ka njerëz që disa thonë që unë besoj tek Zoti, po nuk besoj në kishë apo në xhami, pra nuk besoj ke fe. Kjo është absurditet, sepse besimi tek Zoti ka ardhur përmes shpallës Allahut. Ç'kuptim ka që ti nuk beson tek Kurani, e profeti alayhis salam ndërkohë që beson tek Zoti dhe nuk jam as ateist, thot pikërisht thot ata janë mohues të vërtet. Pra i cili qëndron ndërmjet të keqes dhe të mirës, ai në të vërtet, edhe pse pjesërisht ka qëndruar tek e keqja, edhe plotësisht ai konsiderohet se ndodhet tek e keqja, edhe pse masa nuk e ka një lloj, pse edhe kufri në fund fundet e mosbesimit edhe ai ka shkallë. Pra Islami është Islami, pra edhe Islami, edhe pse është fe e mesme edhe në mes të feve, edhe pse muslimanët janë njerëz të mesëm në mes besimtarëve dhe praktikëve të tjera, ata nuk janë të mesëm në mes drejtësisë dhe padrejtësisë. Nuk janë të mesëm në mes të vërtetës dhe të kotës. Nuk janë të mesëm në drejtim të vërtetës dhe në këtë drejtim, ata mbetin gjithmonë të njëanshëm. Pra mbetin gjithmonë të njëanshëm në anën e së mirës, në anën e së drejtës, në anën e të vërtetës. Kaq besoj kisha, nuk e di se sa ka mbritur mesazhi, edhe pse ndoshta e ulova. Inshallah se kam kaluar shumë gjithmoshin. Allahu ju shpërbleft për vëmendjen, dhe bëni halal se edhe çik vapash. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa